por kur vjen puna tek vendlindja e tyre, në përgjithësi njerëzit janë të kënaqur dhe janë të lidhur fort me vendlindjen që Allahu i lartësuar u ka bërë atyre, u ka caktuar atyre që të gjenden dhe të ekzistojnë në të. Dhe nëse gjithë gjallësat ka një dashuri në natyrën e tyre, për vendbanimin e tyre, për vendlindjen e tyre, për vendin e tyre, ashtu si shikojmë gjallësat përgjithësi, edhe zogj që shtektojnë në distanca shumë të largëta, vetëm për të kthyer tek foleja e tyre, tek vendi i tyre, atëherë çfarë mund të themi për njeriu të nderuar besimtar. Pra, ky dashurim natyror për vendlindjen është një nga arsyet e forta për ndërtimin e adheut dhe për të bërë të përshtatshëm vendin ku jetojmë. E natyrisht për ta ruajtur vendin ku jetojmë nga shkatërrimi apo nga çfarë çon atë në degenerim. Është transmetuar nga Umeri radhiyallahu anhu se ka thënë: po të mos ishte dashuria për adheun, do të shkatërroheshin vendet e këqija. Dhe gjithashtu është thënë, si fjalë është transmetuar, me dashurinë për vendlindjen ndërtohet shteti, ndërtohet vendi. Ibn Zubejri, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë: njerëzit nuk janë të kënaqur për ndonjë gjë që u është ndarë, që u është dhënë, më shumë se sa për vendlindjen e tyre, se sa për vendin e tyre. Pra njerëzit në përgjithësi ankohen për rrezikun, ankohen për shëndetin, ankohen për politikat, por kur vjen puna tek vendlindja e tyre, në përgjithësi njerëzit janë të kënaqur dhe janë të lidhur fort me vendlindjen që Allahu i lartësuar u ka bërë atyre, u ka caktuar atyre që të gjenden dhe të ekzistojnë në të.